Të dashur shikues, pra me këto pamje nga kryeqyteti, ndoqëm edhe atmosferën si ishte atje, dhe me këto pamje nga kryeqyteti edhe po e mbyllim emisionin e sotëm, por që Okej. Happy birthday, happy birthday, shkon për ty. Happy birthday, birthday, se kjo s'dit po birthday. Faleminderit shumë. Okej, besoj po më duket me Egzonin jam. Kërkon bëjshë dhe paketë. Faleminderit shumë. Faleminderit që ka se kom emocione, po dridhem edhe kështu që s'u di atë qa me thonë. Se kom prit më thonë heq edhe bash thash qa go Benorti. Se s'ma kanë uru heq kërë më të në regji. Kështu që faleminderit shumë për me, se jam shumë me emocione. Flakës me krejt senet një shëndet, gëzime dhe lumturi. Faleminderit shumë. Vazhdo qysh për qysh edhe perfekte. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit Renat. Faleminderit shumë. Faleminderit regjia. Faleminderit shumë edhe Faleminderit shumë e shto dhe po e përmbyllim vetë për sot, kështu që shihemi nesër.